Sheshi i qytetit të Kërqovës ishte një nga projektet kapitale të cilin e premtoi kryetari i komunës Fatmir Dehari gjatë fushatës parazgjedhore. Punimet filluan në mars të këtij viti dhe një muaj më vonë Dehari tha se pret që në fund të korrikut punët do të përfundonin. Ka qenë pra një nga kërkesat apo prioritetet kryesore realizimi i këtij projekti dhe unë uroj që tani më deri në fund të muajit korrik ky projekt të marrë epilogun përfundimtar. Tash jemi në shtator, por punimet ende vazhdojnë me ritëm të ngadalë. Ndodhemi në sheshin e qytetit të Kërqovës. Ky shesh ka filluar të ndërtohet në mars të këtij viti dhe ishte paraparë që në korrik të ishte i përfunduar. Por siç duket, punimet ende po zhvillohen dhe nuk është ndërtuar as gjysma e sheshit të Kërqovës. Pritet të shihet se edhe sa do të zgjatet afati për ndërtimin e këtij sheshi. Kur e pyetëm Deharin, ai tha se në fund të tetorit do të duhet të ketë përfunduar, ndërsa fajin për zvarritjen e punimeve hedh tek kompania e ndërtimit. Në javën e 4 të tetorit duhet të jetë i përfunduar sipas dinamikës së kontratës. Sa i takon afatit të korrikut, ishte premtim që edhe kompania që po zhvillon punimet, por ja që ende po zhvillohen. Por gjithsesi ka hapësirë deri në tetor sipas kontratës. Pllakat e vjetra po ndërrohen me të reja. Ky projekt ka vlerën e 800.000 eurove, mjet e këto të ndara nga TAF Maqedoni.